Do thoni qa ke. Jonida po bën një story si për lajmëruar që jemi live tani në Top Albania Radio. A live jemi? A live? Jemi shumë live, më shumë se live. Ja, ju themi që është 18:07 minuta e 24 sekonda, ne nuk kemi vonuar shumë, një javë nga takimi ynë i fundit me Pardon, po sot do të jetë një program krejt ndryshe. Sot kemi një program që unë jam e sigurt në shijimin që do t'i bëjmë këti pardonit të kësaj të mërkure me shi, me melankoli, me romans, dikush në shpi me grykët, dikush në shpi me temperatur, dikush rrugës në trafik për t'u kthyer nga një ditë e lodhshme pune, që ndroni se është vërtet nga ato programet cilësore, do thojë. Do flasim për letërsi dhe muzik. Në pjesën e parë është Rita Petro, e cila po vjen drejt Top Albania Radios për të bërë pjesë e programit Pardon My French, dhe në pjesë të dytë do të jetë Piro Çako, që me sa duket ka vendosur të rikthehet. Ka vendosur pas 4 vitesh të rikthehet në një triptik të cilin e kishte lajmëruar dhe në rrjetet e tij sociale, po edhe pse ka dhënë intervista dhe ka qenë i pranishëm këtë kohë në media, në fakt me pikatore, më tha mua, një program ngjesi edhe tek ne. Gjithsesi do të flasim për shumë çka nuk keni dëgjuar në ato që ka thënë. Në një orë dedikuar vetëm Piro Çakos do kemi mundësi të flasim për autobiografinë e tij, që nga fillimet e karrierës së Piros, që me ça unë dhe Jonida në mbledhjet tona përpara programit pam dhe dëgjuam, e ka nisur herët shumë, Do të vim tek një përshëndetje e parë që sot vjen nga Chloe për gjithë ju që sidomos ju që jeni në trafik dhe po dëgjoni Top Albania Radion, do të sjellim pak klasike nga Artikolo 31. Ja ku kthehemi sërish me Rita Petron, është kënaqësi shumë e madhe që për herë të parë të kemi në programin Pardon My Friends në Top Albania Radio, nuk je për herë të parë. Jo, jam disa herë, po te juve për herë të parë. Kurse shumë kënaqësi. Kurse mua më duket sikur ke ndeshjen e kthimit me mua. Kam qenë te goca dhe gratë po, tani. Tamam, kemi Rita Petron me ndesh. E disa u lumturova kur vendosëm me Jonidën që të ftonim edhe të flisnim jo vetëm për librin që po ka kaq shumë sukses sa ribotohet për të katërtën herë. Po, lindë së prapti. Edhe me më shumë sasi. Po, patjetër, patjetër. Sa kopje janë shitur deri ja, tani? Nuk ishtem, i di botusi sepse mua ma ka botuar unë ufri, nuk e kam botuar te shtëpia ime botuse. Po pse pra? Është një kënaqësi të ta botojnë tjerë, të kujdeset një botues tjetër, je më i besueshëm. Kështu që këtë radhë ndrova. Unë me zi po pres ta lexoj, po me Ajsa kemi hulumtuar në për internet, edhe na kanë thënë miqtan, kemi një ide përse është libri dhe këtu do të përqendrohemi në këtë pjesë parë të intervistës. Tani si më tha Elona para se të vijë në studio, ndoshta që prej fillimit. Kështu që unë dua ta nis me këtë jo se si e nisë ti dhe se si gjete frymëzimin për të bërë shkrimtare, po a ka qenë i vështirë ky rrugëtim deri këtu derisa u bëre një nga shkrimtaret më të mira që kemi? Mirë, më pëlqen si pyetje. Në fakt, unë e kam nisur me poezi dhe kam shkruar gjithmonë vetëm poezi dhe asnjëherë s'kam menduar se do ulesha. Po, dhe asnjëherë s'kam menduar që do ulesha një ditë dhe të shkruaja në prozë, sepse më duket sikur unë nuk di të rrëfej, unë di vetëm të shpreh, të shpreh ndjesi dhe të koncentroj gjitha mendimet e mia. Kështu që kur libri lindur së prapti, ka lindur në fillim titulli, është shumë përqesh. Dhe unë kisha bërë titullin dhe kisha 100 gjëra në mendje dhe në fakt e kisha nisur lindur anapoda se është një fjalë greke që ma përdorte shumë. Pa. E përdorin nga jugu gjyshja. Pastaj ma përdorte mamaja. Pra është një shprehje që për çdo gjë ose për çdo gabim ose faj që bëja unë, po normal se ti ke lindur së prapti, ke lindur anapoda. Kështu që unë ky është frymëzimi për të paktën titullin e librit. Por veten time dhe të shpreha gjithë ato ndjesitë e mia, kështu që ishte hera e parë se gjithmonë shkruaj librin pastaj gjej titullin. Paktën me librat me poezi. Këtë herë do të jetë kundërta. Dhe në këtë rast edhe rinte titulli atje, e postova, madje mora edhe mendime nga të tjerët që thonin, ndinjë gjatë sepse me thënë drejtën unë më mbaj shumë në kokë një libër. Dhe kur unë ulem të shkruaj, mund ta shkruaj edhe për 2 javë dhe bëhet libri. Qoftë një roman, 200 ca faqe që është romani. Okay. E kam komplet në kokë, hedh gjëra kështu, çfarë mund të bëhet? A mund të bëhet tani një pyetje kështu për femër? A mund të bëhet libri yt film? Po ka shumë imazhe.
Ka shumë. Madje për shkak të librit im i famshëm që ju e dini shumë i librit Brima, ai u bë balet që vuri Arjan Sukniqi dhe u bë nami atë edhe në teatr, u bë shumë bukur, akoma nuk ishte shëmbur teatri kombëtar. Pastaj u shëmbë sa erdhi. Sa erdhi Brima në skenë. Shumë e bukur kjo dhe vërtet u bashkua baleti se i bëri një koreografi shumë bukur Arjani, baleti me aktorët, ishte era parë që bëjnë gjë të tillë dhe me recitimet. Kështu që ishte një performancë mrekullueshme. Domethënë një shkrimtare që kalon nga poezia në roman, nesër pas nesër mund të vijë surpriza që të shohë titullin edhe historinë e saj në ekranin e madh, sa e bukur do të ishte. Do ishte një mrekulli. Ja ta propozojmë Top Channel Films. Ide që kemi hedhur ne këtu kanë funksionuar. Kanë funksionuar më shumë ti Rita. Kemi qenë shumë të mbarë edhe për ty. Patjetër, po besojmë pas vdekjes. Jo, do të shijojmë, do të shijojmë. Ne kemi shumë qejf të themi fjalët e mira për zgjalli, edhe kështu, siç është. Një libër dedikuar dashurisë, po këtu kam dëshirë të ndalem edhe të di më shumë për dashurinë tënde. Se lexova ndoshta. Lexova shumë në internet sot, lexova shumë, dëgjova edhe nga miqë tash, kam ftuar Rita Petrën, asa bukur e tregon historinë e saj. Dhe paka shumë e di, po dua ta dëgjoj kështu sikur jemi të dyja, të treja në një kafe, sikur po kemi një kafe përpara me një xhak ose një gotë verë të kuqe. Ja kështu mërkon tënde për ta treguar. E kam një fillim poezie që në një ditë me shi kam shumë qejf të rrofe. Po ju të pres qasin e vdekjes, po trofe para te ose para gjithë njerëzve dhe tem vetëm të vërteta. Kështu që erdhe tamam si ato vargjet e mia. Jemi në momentin e duhur. Njeriu gjen një moment që bie shi ose siç thaat ju pranë në xhakun, nuk ka gjë më të bukur se sa të fillosh trofesh. Tash rrëfimi im është i tillë që ne jemi takuar me partnerin tim, Lato i them, me Latifin Lato. Jemi takuar për ditët e Naimit, që ai e ka shkruar dhe ke romani Kufiri, për ditët e Naimit në Teto, dhe ne duhet recitonim poezi dashurie. Dhe ati ishin bledhur, sepse bëheshin shumë të bukra festa, tani si kur kam përshtype karnon, ose base s'ka, si jam unë edhe këshumë duket. Po Lato s'kishe linje fare, së është i fushë. Jo, ishte i kimisë dhe ishte farmacisë. Okej. Po ishte një njeri që kudo që futet gjithë, edhe gocat e pëlqenin dhe mund pëlqente shumë. Mënyrën si e pëlqenin edhe si komunikonte me vajzat e gratë. Ai buri që të rej gjithmonë vëmendje. Po, buri që të rej vëmendjen dhe unë nuk gjeja asnjë poezi për Adeun. Më në fund gjeta një poezi, më kafshoi qeni i tërbuar që e kam këshia instinktit. Dhe tashi kaq shumë kishte bërë përshtypje sa unë isha me një pedagog që më ishte lutur hajde shkojmë ke ditët e Naimit. Dhe në momentin që unë recitoj këtyre ju duka një person shumë i çuditshëm, edhe na ftojnë për darkë. Ata ishin miqtë edhe një pedagog tjetër i gjuhës dhe ishin miqtë të Latifit dhe ai na mori në makinën e tij, po mendon e ishim në 98-ën. Pra gati si ishin më shumë rrugët, se 20 vite më parë. Po mendo ti Tetova në atë kohë na duke një nuk e di, sigurisht në New York. Po shkonim jashtë shtetit. Edhe jashtë shtetit, po mendo se ishte Shqipëria mbas 97-s, që ti kishe frikë, ndërsa atje futeshe në makinë dhe ishe shumë që nuk kishe frikë nga asnjë gjë. Pra rrugët nuk kontrolloheshin nga bandat. Edhe për çudi unë kam akoma librin, i kam dhuruar librin. U futëm në një lokal me muzikë. Këti i afroheshin këngëtare, shumë thashë unë, që ka interesuar. Ti ju afrove Rita apo jo? I bura. Ju afrove ti apo jo? Në momentin e parë jo, sepse ishte në tavolinën time dikush tjetër që më pëlqente. Okej. Mirë po, edhe aty si duket i pëlqeni sfida, dhe pasaj të nesër më shkuam në një lokal me muzikë që kërcy. Okej. Dhe aty patëm një kimi. Të dy ishim martuar. Sa bukur. Po ishte ajo kimia. Tash i kimia lind, unë gjithmonë e them, ndjenja nuk është as e moralshme, as e pamoralshme. Ndjesia ti nuk mund të thuash ky njeri është i mirë apo i keq, ajo thjesht ndodh. Thjesht ndodh. Pastaj veprimet e tua mund të gjykojë kushdo. Po unë mendoj që gjithmonë çastet e para të dashurisë janë shumë bukura, janë dhe vendimtare, apo jo? Dhe vendimtare dhe sikur gjithë njerëzit sikur të shkruanin. Kam dashur gjithmonë mbledh mendime vetëm nga takimet e para ose e bukur kjo. Ose java parë, java dy duhet të jetë. Duhet të shkoj tek ky lokal me muzikë edhe. Po. Do çfarë doli ti? Çfarë ta ndodhi asgjë për vetë një pukje. Jam detajet ishin këto që i dhurova librin. Ah, ishte edhe një detaj tjetër shumë i bukur, vjen një vajzë me një shport dhe me karafile. Edhe në këtë moment
ai Latifi i thot sille që të mjepte mua karafilin. Dhe ndërkaq edhe dy miqtë tan marrin karafila dhe mi zgjasin mua. Wow, po tash më e bukur është se ta ky mirë që ti dhan ty, po i pagova unë karafila. Po bën gentil me xhepin po e tij. Po pra të gjithë. Edhe pastaj erdhi puthja. Pastaj të nesërmë se ishin tre net, okay. Ndenjë tre net aty, sepse ai rinte në punë e kur dilte nga puna na takonte. Ti qofshi si ke bër 6 net. Dhe jo, po bën shumë shpejt pastaj okay. Ato. Po dhe pastaj më përcolli. Unë të shkoja për të fjetur dhe nuk e disin ndenjëm vetëm, unë dam në makinë edhe në momentin e parë që do iknim ma ty, pasaj e lashtë më putë. Dhe bërën shumë mirë. Ishte një lojë parandjenje, si kur do ndodhte në një gjë e madhe, që ndodhi më pas, e shumë sfida kemi kaluar. Dhe sfida po, dhe të ndalë, shumë fatë. Janë disa puthje të cilat janë fare. Jo, puthje në kuptimin tamam sensuale, por është një puthje aq e lehtë si që ti të duket sikur je ato puthjet kur je 15, 16, 17 që unë i kam përshkruar dhe në romanin tim. Rita, pra kur je re fare. Po ju dua që dua të vazhdoj, domethënë Rita kthehet në Tiranë pastaj. Po. Edhe po si vazhdon dashkë të Delona, po. Është shumë kurioze, sidomos jo, te pjesa e dashurisë. Flas për atë kohë ka qenë edhe e vështirë të merresh, se sot kemi WhatsAppin, ne kemi telefonin. Me autobus, edhe këtë mendosh sa i gjatë ka qenë atëherë rruga me autobus, sa të duash, edhe unë vetëm mbyllja syt, kisha një dy koleg, kështu që vetëm më flisin e më bënë, mos e kisha mundjen fare dhe mendoja, mbyllja sy dhe mendoja vetëm ato puthje. Isha shumë. Tani, ti the që kemi kaluar shumë sfida dhe pastaj ndodhi çfarë ndodhi, ju u bët pjesë njëri tjetrit. A ke ndier paragjykim, Rita? E preke pak, ndoshta që mund të gjykoheshit në këtë situatë, po ti vetë ke ndier? Patjetër e kam ndier, sepse s'kishe se si, plus që ne jetonim në dy vende të ndryshme, Maqedonia dhe Tetova, aq më tepër kishin ato paragjykimet e veta. Po ti, unë me të drejtën kam qenë gjithmonë një person i lirë dhe mendoj gjithmonë që nuk duhet gjykuar gjithmonë njeriu në një periudhë tranzicioni. Nëse gjithë jeta jote është një sistem dhe ti gjithë jetën e kalon me një lloj tradhtie dhe me hipokrizi është gjë tjetër, dhe është gjë tjetër kur je në një tranzicion që duhet të zgjedhësh me dy njerëzve që ti i do shumë. Dhe mendoj se ky tranzicion do te njerëzit me karakter, sepse ka shumë njerëz të tjerë pa karakter që thot punë madhe, kalon shumë kollaj nga një, nga dy, domethënë i kalon etapat e çdo gjë tjetër. Unë mendoj që sa më me karakter të jetë njeriu, aq më i përgjegjshëm është dhe ka nevojë, por edhe i guximshëm, jo vetëm me një lloj karakteri, duhet të kesh edhe fort, duhet të kesh edhe fort, duhet të kesh edhe guximi, po prit një herë, po më vjen diçka që vërtet ja vlen që unë të ndërpres lidhjen, se s'dua të them shkatroj familjen, sepse se quaj shkatrim. E quaj ndërprerje të një lidhjeje. Të një marrëdhënie. Të një marrëdhënie martesore, plus që kisha dhe vajzën. Pra, ja vlente të ndërprisja këtë, apo duhet shkoja me një njeri që duke sikur Zotin a ishte irshin puqë dhe unë më shumë se sa për paragjykimet, se edhe kur je lindur rritur me një njeri dhe me atë ke një familje të shëndetshme dhe je vetëm për atë dhe fëmijët e tu, prap paragjykimet do të jenë se jemi paragjykues në çdo hap që hedhim. Unë dua të di si ruajt e ti këto ekuilibrat në një kohë të vështirë kur të dy ju ishit me familjet përkatëse. Mendoj si se ishim të dy të moshë dhe këtë që thua që e di para pak ditësh kemi bërë me disa miq biseda dhe ra që kush duhet të jetë më e fortë në një lidhje, dashuria apo diçka tjetër. E thash, dashuria dakord, po dashuria siç të ngre edhe të ul dhe të shkatron. Pra nuk mjafton dashuria, unë mendoj se numri 1 është mençuria. Dhe mendoj se ishim të dy aq të mençur që ti kuptonim situatat, që të merrnim një kënaqësi të jashtëzakonshme bashkë, që unë prandaj e quaj dashurin më të madhe të jetës, pra të menim edhe kënaqësin, edhe të rrezikonim te njerëzit e dashur, po dhe të mos i humnim, të duronim, dhe ta kalonim këtë tranzicion sa më butë. Dhe mendoj se ishin vitet e mia më të vështira, se sa kisha hapur dhe biznesi. Tani për ta vazhduar dhe do ta mbaj mend ku e lam se kemi publicitet dhe të respektojmë edhe bizneset që kemi në emision dhe kthehemi pas pak të vazhdojmë historinë me Rita Petra. Po e shijojmë me kaq shumë dashuri këtë intervistë me Rita Petra. Rita flet mua dhe Jonida në duket kështu me vërtet ekranizimi si histori, se kur po e shohim dhe po ajo është për film.
Ai është profil. Romani Kufiri që ka shkruar Etur Latifi është vërtet profil. Po. E lam tek pjesa që sa po kisha hapur biznesin dhe ndoshta jo, kish, që u ktheva në autobus në një rrugë që s'maron të kur sa, e gjatë shumë ka qënë rrugë edhe tani është e gjatë, po atëre edhe më unë i lash një pusu në atë pusu ishte shkruar një poezi, kafe në pim, lumin beti në fund filxhanit, pim cigare, në hirin beti në lumin e kafe, se këshu dhe në fund fare ishte dashuri nuk bë, shpresa mbeti në fund zemrës. Edhe ja kisha lënë, edhe e mbante, e kishe përkthyer. Ti e bëre këtë e para. Pastaj e kishe përkthyer se për kroatisht dhe ja lexonte gjithë miqve të vet atje, sa është poezia e parë që ka përkthyer që ja lash unë. Dhe ndërkaq që ai më la numrin e telefonit. Po unë thash, pse ta marr unë? E lash. Okej, okay, siç bëjnë vajzat. Po, normal, jo, pse ta marr kuptimin që kaq ishte, ishte një gjë e bukur, ishte një kimie e bukur, edhe mbaroi. Dhe ndërkaq un punoja në atë kohë te libri shkollor dhe ishte një korridor i gjatë, por shumë femra aty, shumë gra. Edhe sa herë binte Cilia telefoni, se unë kisha dhënë numrin e telefonit punës. Dhe unë shkoja me vrap, do ti pikërisht në një moment që kisha zbrit për kafe, e kishte marrë një kolege punës, edhe më thotë mua të mori filani dhe më dha. Oh, pasaj u gëzova. Dhe prita se kishte thënë do të marr mbas gjysmore dhe i thash mirë më merr në darë se nuk flas dot te korridori i punës se do fleke mamaje dhe më merr okay. Ke më merr ke mami tash me doti ato të folura kështu me zë të ulur te korridori po ndërkaq që un kisha vërtet jo për çfarë celularin në atë kohë ata kishin në fakt un s'kisha ne s'kishim këtë doli pak më vonë dhe i shkruaj që un i thash kam një aktivitet në Stru, kur e ke dhe vërtet kishim një aktivitet dhe mirë më do vi pa tjetër. E pasaj, dhe kështu. U takuam në Stru. Në Stru kam disa foto të jashtëzakonshme, kemi shkuar në Shonaun bashk dhe unë e mbështesja kokën ke makina sepse ishte makinë jo shumë e madhe. Se më vonë kur bëm me makinë të madhe dhe kur fillon komoditeti, bënte gjithmonë shakave mua e më thoshte. Atëherë kur ishim shumë të dashuruar dhe të varfër, e afroheshe ishim shumë gjithë me njëri tjetrin. E shef më thoshte që kapitalizmi i ndan njerëzit, sepse unë nuk kur afrohesh atë kjo makina e madhe, nuk afrohesha dot që të mbështetesha. Po i bënim ato rrugicat me makinë. Po flasim për një histori 20 vite më përpara. Po, 20 vite më përpara. Dhe ndoshta më shumë. Dhe un kam pas edhe një gjë që kam qenë shumë entuziast. Po, se pastaj edhe un dava dhe ishim më të lirë. Po ishte fillimi i tranzicionit edhe mbaj mend një herë që jam rrokullisur dhe i kam dhe fotot në bor. E rrokullisur në bor nga lumturia. Orita jetuat ndonjëherë këtu bashkë apo të dy atje apo si ishte? Apo gjithmonë shkolli të vinit? Ai vinte këtu sepse ngritën biznesin, pastaj filloi puna. Filloi puna, po fillimisht jo, vetëm takoheshim fillimisht. Vetëm takoheshim. Do të thonë shumë më vonë filloi pastaj. Nuk ishte problemi tek distanca, tek kufijtë. Jo, unë mund të them vetëm kaq që në 22 vjet që kemi qenë bashkë, asnjëherë s'ka ndodhur që të rrim, edhe kur jemi grindur, edhe keq, s'ka ndodhur që të rrim një orë pa folur. Dhe janë shumë vite. Dhe edhe kur ka qenë rrash, zakonisht ikte që kujdesej për pjesën e Maqedonisë-Kosovës, s'ka ndodhur asnjëherë që mos flasim telefon, mos i themi mirëmëngjes dhe kemi pasur gjithmonë orën 10 të mëngjesit dhe pasaj kishim darkën që i thonim natën e mirë përveç bisedave. Domethënë s'ka ndodhur asnjëherë që të flini bashkë dhe ti të flie në kuzhinë. Kur ajo mund të ketë ndodhur, ajo mund të ketë ndodhur, po jo pa folur absolutisht. Mund të ketë ndodhur ajo, mund të ketë ndodhur një herë ose dy herë. Po që jo, në gjithë të vite. Rita, autorët ose dhe artistët shpesh herë thonë që vepra apo krijimtaritë të tyret dalin nga ngjarje jo të mira, ndoshta të trishta, edhe kur veprat e tyre mund t'i quajmë drama apo tragjedi, a ndodhe dhe me ty kjo pra të frymëzojnë historitë e trishta apo ato të lumturat që ti kalon në jetë? Në përgjithësi unë nuk merrem shumë as me trishtimin dhe as me lumturinë e madhe. Gjithmonë më pëlqej që të kem një lloj ekuilibri të ndjesisë, sepse arti e do patjetër ekuilibrin. Dhe prandaj kam në kokë tani poemën e mungesës që ja kushtoi Latifit, po prapë do jetë filozofike sepse kam dash të distancohem, nuk pëlqejnë ato ndjesitë të çmendura në kuptimin sepse ato e prishin thelbin artistik. Mm-hmm. Keni parë ndonjëherë disa poezi që përtasin fort
nga dashuria ose janë si qaramane. Asnjëherë nuk kam dashur, kam dashur këtë lloj ekuilibrin që ndjesia të jesh e fuqishme po të jetë brenda. Është një lloj si ajo. Të japi mesazhin edhe pa bërë dhimbje. Të jep tjetë me heshtje, me drithërim, këshu më përqenë edhe këshu e kam dhënë edhe unë në poezitë e mia ose në roman. Cila është mënduria më e madhe që keni bërë ju të dy? E kam thënë një herë, ne kemi mbyllur syt, i kam mbyllur syt, kemi qenë duke zbritur nga kodra e diellit. Okay. Edhe se ai më kishte thënë mua, unë e di për mësh të rrugën se vinim që të vegjël këtu për skije, gjithçka okay. E me makinë, mirë, tash unë ta mbar, edhe i mbylla syt. Po tash ishte një dashuri aq e çmendur sa nuk e kuptoje se ç'a bëje. Dhe kemi ecur pak. Dhe unë vite kthesa dhe bërtisja. Kthesa! Me sy mbyllur. Kjo ka qenë në libër flitet për kufi shoqëror, familjar, kufi fizik që ndan të dy shtetet, po nuk e di, a mund të pohosht apo të mohosh që dashuria juaj i kalon të gjithë këto kufijt që përmenden edhe flasim herë pas here. I kaloi me shumë vështirësi se më pyetët po këtu para gjykime e di tani ishte panairi i librit dhe nuk e di pse në një moment caktuar më bëri pyetje dikush me ironi se i thashë më duhet një stand, por në atë kohë ishim botues vegjël, shumë të vegjël, shumë pak libra kishim, nuk jemi si tani më të mëdhenj. Dhe nuk do ta haroj kur, më është ngulitur në mendje që më tha, "Ah, ti je me atë maqedonsin." Po Latifi ti vinte, nuk e di, do të thënë nëse urrente disa njerëz urrente vetëm po ti thoni maqedonc. Se thoshë, "Po ne jemi shqiptar, më ne çfarë kemi bërë për këtë Shqipëri?" Pa. Dhe më tha, "Ah, ti me atë maqedonsin, çfarë do ti? Do stend, po çfarë ke ti, çfarë lidhje, çfarë bën ti me maqedonin? Çfarë bëjmë ne?" I thash, "Ne bëjmë libra dhe e bëjmë." Part. Më detyroi që t'ja them dhe e di si kanë ngelur dhe nuk guxoi më as kërkush të më thoshte më një fjalë. Shumë mirë. Kur i tregova pra njeriu kur i thot gjërat me guxim u gjithmonë them, po të pan si viktim, dijeni se jeni të humbur. Ama po të pan si luftëtar, ta heqin vizën dhe nuk merret më njeri me ty. Tërhiqen. Ti the që un jam një shpirt i lirë, po a është e vështirë për një grua, jo vetëm të cilësohet ajo si shpirt i lirë, po edhe të tjerët ta shohin si të tillë? Është e vështirë s'është. Kur e ke prirjen, ti nuk bën dot ndryshe. Pra, nëse un kam një prirje të shkruaj ato vargje, nëse kam një prirje të shkruaj një art të lirë, kjo prirje un nuk mund ta ndaloj veten. Pra, për mua nuk është se është ndonjë lodhje madhe që të mund ta shfaq veten të lirë. Dhe si duket kjo ka ardhur kaq spontanisht. Natyrisht, kanë filluar të tron ditë tjetrin. Kanë filluar të të pranojnë tani. Po unë kam vënë këtë radhë në panair, vinin njerëzit, moshat ndaja, erdhi një burr i vjetër me kapele, kështu tha, unë do blej vrimë, po ç'ne i thash, vrimë ka 10 vjet që ka dalë jota, sa tërë të kemi paragjykuar ta. Jota, unë kam shumë dëshirë, unë lexoj shumë libra ta dhe do ta lexoj me qef. Unë e lexova sot gjithë për rikurtet. A është ky një libër autobiografik apo është më shumë se sa kaq? Lindur së prapë, po. Romani. Për te se unë nuk kam dashur të bëj, se sa do të shkruash autobiografi, autobiografia të kufizon, plus do fillosh të mendosh, jo t'i paraqes prindërit shumë, do me thënë fut shumë subjektivizëm, dhe nuk më pëlqen shumë autobiografia. Plus duhet t'je shumë i sakt me data, me gjithçka tjetër. Dhe vetëm arti më bën që t'je me lirë, dhe t'a nxjerr personajin, ashtu si çdo ti. Si që është, me gjitha ato mendime që kemi pasur që kur ishim të vegjël, me gjitha ato perversitete që kemi mendu në thojza, sepse mendoj që kur takohemi me shoqet, është shumë për të qeshur kjo. Ishim në plazh para se të botoja librin dhe unë i them, "Dgjoj, ju kujtohet çka kemi bërë ne në zbor?" "Është në libër, le ta lexojnë njerëzit okay. Se çka ka aty në libër." "Jo, ne se kemi bërë kur, ne se kemi bërë." "Po mirë," i thash. "Juve," i thash, "mund të gënjeni," i thash, "këdo, edhe mua që kemi qenë bashk." "Por," i thash, "nuk mund të gënjeni veten." Ato fillon duke menduar kështu. E pastaj në një moment, pas 2 orësh vjen njëra, pastaj më vjen më vonë tjetra. Thot, po, ti kishe të drejtë. Dhe më tregon një histori akoma më të të mërshme në thojza, se kishte nevojë trofej. Të njëjta gjë më ndodhi me shoqen tjetër. Pavarësisht se më than, "Rita, të lutem, hiqi emrat e gjithë gjërat." "Pa tjetër," i thash. Dua të them, në qoftë se unë të prek ty si lexuese,
Unë nuk të prek që ti të mësosh historinë time. Unë të prek që ti të nxjerrësh gjithë. Pra në qovë se më të regoj të ambresa nga fëminia. Të gjesh vetën aty. Ti si ke të regu, as me shoqet e ngushta, as me mamin, as me babin, as njeri. Atere ti, unë të kam prek aty dhe ti tani fillon dhe i nxjerrë. Dhe njeri unë qlirohet. Atere ne son të ndarë, du le të im livri. Po tani kemi publicitet. Jemi sërish me Ritën. Ja, po e kemi dhe librin. Lindur së prapthi, po në fakt nga gjithë karriera jote dhe ajo që ne dim, ti në fakt je një vajzë shumë e mbarë, me thënë të drejtën. Pra ke bërë artë të bukur, ke bërë poezi të bukur, një roman shumë të bukur, ke marrë vlerësime gjithashtu dhe vazhdon të jesh një njeri që e shej jetën shumë pozitivisht. Tham që kemi gati dhe librin e ri. Do t'i dedikohet dashurisë tënde. Do të ketë aty detaje nga ajo që folëm nesër? Poem, po, mendoj, sepse detajet e bëjnë një poezi. Dhe poezia ime, duke qënë dhe drejt për drejt, mendoj që do jetë një himn për dashurinë edhe... Që mund të gjej vetën kushdo. Po, dhe po, edhe për vdekjen, për ta parë vdekjen me një sy që... Kur ne kemi njerëzit e dashur për te, në atë botën për te, dhe vdekja nuk bëhet më e frikshme, të duket sikur kudo që shkon, do të të presi dikush edhe atje. Kështu i mendoj unë, mund ta kem edhe të gabuar. Duke u ndalur tek arti i bukur, tek Panajiri, që sapo e kaluam dhe ka patur vërtet një sukses, këtë vit jam çuditur që kishte një dyndje aj shumë, aj shumë të madhe njerëz. Unë mendoj që vit pas viti është në rritje. Doja ta lidhja pak me faktin e një studimi që doli së fundmi, nuk e di a ke parë, që 82% e shqiptarve lexo kërkan. Si pas teje, a është vërtet kështu? Dhe një vit më parë ishte e kundërta. Po, që nuk lexojnë fare. Që 80 nuk lexonin dhe 20. Unë mendoj se asnjëra, të dyja janë ekstreme, varet se kë kanë pyetur. Sepse bukurisë që ka bërë është serioz, po, jo, nuk e shoh ashtu. Unë e shoh, mendoj që tani që kanë filluar edhe t'i kthehen librit, edhe në shqiptar, edhe autorëve shqiptar, dhe autorëve tuaj patjetër. Mendoj që ka një interesim dhe prapë ne nuk do botonim libra nëse s'do kishte interesim, por që nuk e shoh, domethënë te ajo mesatarja. Nuk mund të them as keq fare, as mirë fare, ja. Ajo që doja unë të pyesja tjetër, duke qenë se po i drejtohemi, kemi edhe disa minuta në dispozicion. Thej që erdi dikush dhe tha nuk të kemi kuptuar, të kemi paragjikuar. A mendojnë që njerëzit të njohën më shumë nëpërmjet goca dhe gra, pra u bën më tepër pjesë e Ritës pa. Që duhet të njihnin vite më parë? Është e habitshme, sepse në shumicat e njerëzve që takojnë nuk e harojnë. Goca dhe gra, unë nuk e kuptoj, unë vec kam qenë e vetdijshme. Do të thonë se na kishte kapur si ajo rutina. Ka ajo dhe tashi me vërtet më vjen keq edhe që është mbyllur, nuk e di, është mbyllur përkohësisht apo jo. Unë utoroja mbas 6 muajve për shkak të shumë punëve që kisha, po që ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Ne e filluam një çik shumë derisa gjendet ekuilibri dhe pastaj patëm një kimi. Të katra kishim një kimi që reflektohej, se në fillim ishim një çik shumë. Është gjithmonë ajo, pse kjo do na tregoj, kjo do na mësoj ose unë mund të unë nuk e ke atë. Unë nuk e kam. Ashtu e menduan ato ose ndonjëra ashtu e kanë menduar. Po pra, goza të reja dhe të bukura dhe mendonin tani, sepse shumë në moshën time i paragjykojnë dhe vetëm se është dikush e bukur. Do ta paragjykosh. Por unë e kisha gjithmonë, ja, se e bëj dorën kështu. E kisha gjithmonë Arminën, e kisha kështu përballë. Unë kisha kënaqësi ta shikoja bukurinë e saj. Kisha pasaj kënaqësi fatmën me atë energji dhe kur më thonin mua, dëgjoj se ti do prezantosh tani, do thush 5 fjalë, unë nuk dija ti thoja. Dhe i thash, unë si jam për moderatore. Unë jam për opinioniste. Për opinioniste. Si jam për atë punë, dorsa medalinën fërkoheshim dhe pëlqente. Po për konkurrentën Big Brother, je? Po si mund t'jem unë absolutisht. Ja shi e Grande Fratello në Itali, ka gjithë ngjyra, gjithë mosha, gjithë. Do me thënë, e pare punës asë se konceptoj do t'veten të mbyllur, se jam një njeri që... Do me thënë, jo vetëm që dalë në mëngjes, po unë mund të kthehem dhe një 10 dhe në 12, dhe unë kam dhe një gjë, unë mund të rinë në punë, deri në orën 10, i mbaroj gjithë gjëra dhe gjithë mund dua, marë, o miqë, o mikesha, jeni për një birë, jeni për një gotë verë, jeni... Në vetëm dhe pasaj, shkoj në shtëpi. Sepse duke qënë dhe vetëm në shtëpi, shkoj sa më vonë, me thënë drejten. A, sa më vonë. Shkoj vonë. Dhe sa shkoj fletë. Gjumin e kam gjënë më të mirë. I fletë të torë.
ushqimi, u vdes për ushqim të mirë. Okej. Okay. Vdes për verë të mirë. Ah. Dhe fleshu, dhe fleshu mirë peshit. Pe që nga masmeja ujore. Edhe fleshu mirë. Prandaj e ka dashurinë kaq primare. Dashuria, unë nuk jetoj dot pa dashuri. Pa dashuri. Jemi vetë tek një tjetër dashuri tani së fundmi, se Kloi po na tërheq vëmendjen tek vajza. Po. Domethënë, marrëdhënia jote më të vazhdon të jetë perfekte, çfarë thot ajo tani? Tash perfekte. Ne perfekte ka momente, imperfeksione, ka momente që jemi të treguar pas së macja me miun, me të drejtën. Mhm. Ajo kur ka qenë e vogël, më thot mua, ma kur isha e vogël, mi kapje kaq fort gëshetat, sa gjithmonë kam ndëruar që kur të plaket mami, unë do t'ja shtrëngoj gëshetat fort. Dhe unë i thoja, unë do t'i pres flokët, do i bëj, do i bëj tull. Dhe e tregoj, po pra, duhet të kujdes me gocat. Është shumë e lirë. Më gëzoi shumë në panair se solli një vepër shumë të madhe që ishte bashkëbisedimi i Freudit me Jungun dhe me Sabin Spielraj. Metoda më e rrezikshme që është bërë dhe film. E ka përkthyer. Dhe sonëm e ka përkthyer. Bravo. Dhe ajo e shpjegon shumë bukur sepse është edhe ka studiuar për life coach, si quhet kjo. Okay, domethënë për trajnuese. Përveç se ka mbaru për gjuletërsi dhe për media komunikim, ka bërë edhe këtë shkollë. A do na premtosh që do vini një herë të dyja në radio? Po, patjetër, do ishte shumë kënaqësi, ëh. Do ishte shumë kënaqësi. Shumë bukur, shumë e hapur. Do gjejmë prapë një natë me shi, me gështenja, me oxhan, me verë të dyja. Është i gjan shumë tjati se i thoni e bukur dhe ajo direkt i ngjaj babit, thotë. Në fakt është shumë bukur. Do na të po dhe mami të mirë ke, jo babin e kam më të bukur, siç është lidhja e gocave me baballarët. Në fakt ka pasi marrëdhënie të shkëlqyer edhe me Latifin. Po kur them të shkëlqyer sa e kam ndjerë. E ndjeu shumë humbjen e tij. A kishit ju një këngë, një film, një, një titull libri të dashur ju të dy, me që folëm shumë për dashurinë tuaj? Po, si s'kishim, unë gjithmonë përmend atë Leonard Cohen. Chloe Bogati. I'm your man, jam your man. Buri yt, sepse aty përmendet gjithë gjërat që mund të bëj një burr për një grua. Sepse në vargjet e ti thot që a do të jem unë partneri vajzës tënde? Po, i them unë e ke bërë. Ne të përshëndesim shumë me këtë këngë. Faleminderit. Jo, faleminderit. Jo, do ta një sekond, vetëm sa ti hafim një sekond pash titullin dhe mendova që ishte gati. Po desh edhe këngë tjetër Crazy, se më thonte gjithmonë Crazy dhe është edhe ajo kënga I'm Crazy që është një këngë fantastike po. Kjo e Nars Barkley. Okej, ja kemi. Po ja kemi dy variante. Është edhe ajo tjetra e vjetra fare. Variant i vjetër, po ne të përshëndesim. Me variantin e vjetër të rinë me çfarë do. Faleminderit shumë që ishe në Pardon My Friends, je shumë e këndshme si gjithmonë. Edhe mirëpresim takimin e radhës. Me qe.